Kajp, Feyenoord është një klub me një histori të pasur, është themeluar në 19 korrik të vitit 1908. Është më i hershëm se sa klubi i Romës. Edhe më i suksesshëm sipas shifrave që keni publikuar në tabelë. Ja do t'i shohim. Në fillim klubi ka mbajtur emrin Wilhelmina. Këto janë kuriozitete. Emri i klubit dhe ngjyrat e kompletit kanë ndryshuar disa herë vitet e para, por në 15 korrik të 1912-s, klubi i është dhënë emri i përhershëm Rotterdamsh Volleyball Feyenoord, dhe sa i përket historisë dhe trofeve që ka marrë Feyenoordi, unë lexoj shumë pak, lexoj qartë shumë pak Eredivisie, prej tyre. Jonida është kampionati i Hollandës. Eredivisie është kampionati i tyre, është liga e parë hollandeze. 15 herë kampionatin. 15 parë ligën e parë hollandeze, kampionatin par, hollandez. Ki parasysh aty është predominon Ajaxi i Amsterdamit. Por në 2017, 5 vite më përpara ka fituar 15 herë, okay. Po kështu dhe kupën e Hollandës 13 herë. 15 herë nuk janë pak. Nuk janë pak. Pra, domethënë është në vend të dytë pas Ajaxit në nuk në ligën e parë, hollandeze për trofe pra, ka një predominancë të Ajaxit aty në skuadrën e në kampionatin hollandez, pastaj okay, është Alkmaari, Vitesse, Utrechti, po Feyenoordi ka mbështypjen, është një skuadër me goxha palmares. Po kështu European Cup ka fituar Champions League në 70-ën, dy herë Europa League-ën në 74-ën dhe 2002-shin. UEFA Kupa UEFA ka qenë atko. Do të thonë Kupa UEFA apo Europa League në 74-ën dhe në 2002-shin. Kupën interkontinentale një herë në 1970-ën, Silver Ball, kjo duhet të jetë një kompeticion tjetër 8 herë, për herë të fundit në 1948-ën, mua më bën përshtypje që kupa e ose finalja, le të themi, kupa finalja e fundit në cilën ka marr pjesë në evente ndërkombëtare, kompeticione ndërkombëtare është 2002-shi si vit. Pikërisht pra, ka 20 ka 20 vjet që nuk vjen Feyenoordi në një eveniment të këtyre përmasave. Jo, kjo nuk është kështu. Si është? Kjo nuk është kështu sepse mund të ketë dalë në finale dhe ka humbur. 2002-shi është fitus. A, e kuptova. Pra, ka 20 vjet që nuk e fiton. Mund të ketë dalë në finale. Mund të ketë dalë në 2007-ën, nuk e 2006-ën, 2005-ën. Por ne nuk i kemi këtu pjesëmarrje në finale, kemi vetëm kupa. Pra, ka qenë nga 2002-shi që nuk e fiton një trofe europian, pra 20 vjet pritje, dhe erdhi ky kompeticion i ri për ta fituar me Romën, një kompeticion me skuadra më të thjeshta se Europa Liga dhe më të mira të klasifikuarat, mirë kuptohemi, por okay, 20 vjet pritje shumë edhe Roma shumë prej kohës. Edhe Roma shumë, prandaj edhe të dyja skuadrat janë tetura për një trofet për masave të tilla. Absolutisht tetura. Megjithatë, Jonida, për tek sajt, për tek gjitha gjërave, është shumë e rëndësishme ta e kemi rithën edhe ju shpesh gjatë gjithë këtyre kohëve, në gjithto në këto dy ditë maraton transmetimesh, por edhe le të themi lidhjesh dhe çdo gjëje, kam përshtypjen skaleta juaj është posuar nga politika këto dy ditë, po kështu dhe sot. Apo është zhbeur pak zhvillimi politik etj. Jemi kthyer her pas here, kemi parë është qyteti ka është revitalizuar, është ndryshuar Tirana në kryeqendrën europiane. Është një rëndësi shumë e madhe, lobimi i federatës është i pashmangshëm, shteti shqiptar me përgjegjësitë vetë të paktën deri tani, po merr përsipër sepse shikojmë pra në çdo cep të Tiranës, me çdo cep të Tiranës ka vlon dhe ndihet i hona e kësaj dhe kjo nuk është pak. Ta ritheksoj, sepse kemi edhe Grande Starovën, ta ritheksoj që në djenin time nuk vjen më një finale e tillë në Shqipëri.